Pas përfundimit të festave të fundvitit, gjithsekusht bën një bilanc për të kuptuar se sa shpenzuan për kalimin sa më të këndshëm të këtyre festave, për sa harxhuan për natën e vitit të ri qytetar Durrësak. Vallai, ne si lollën që jena, një 80.000 lek po i erë. Pa blet gjela, pa blet gjanat maja, vetëm gjanat thjeshta që në dushin për ushqim ma tepër. Kaq. Do me dhe nuk shpenzuat shumë? Pa, që është kishim kapacitet, nuk kishim ma shumë. Po të kishim ma shumë, do shpenzoshim ma shumë, po aqë kishim kapacitet, aqë argjumë. Jena pa punë, pa përkraje, pa si farë njime. Brevë ato që kishim mundësi, së s'kishim, unë jam pa punë, i pa punë, e po ne me e s'punë, kjo është problemi. S'kemi bëhë vetërinë në minë, shumë, me s'ta bëshim, me 7.000 lekë pensionë, unë i lehë që i morë në nata. Sa vetërinë? Më shkove ke goca, zero lek. Qa shpenzumë? Sa lek shpenzumë? Ishim pensionista në këtësh. A, pa shpenzumë se pytë, ma sa dush. Se vitiri me pas bëhet për ditë. Po, pa ta ki kam, e bëjmë. Ja 200 sa mi, pa. Ja vetit i dytë, ja me grunë. Po pse këshu? Ishin shtrejnë të... Pa të shikë shtrejnë, ajo djetë, po se ka kaqko, ja. E pytë dhe sot savë rruqi, 2.000 lek, pare viti 3, që 3.000. Shumë që ona kemi haqju? Shtrejta? Shtrejta? 1.000 lek, shumë. Ju shpenzuat shumë për vitin e ri? Pakra shumë. Haqju? Me ato të ardhura mesatare. Qmimet të ishi? Nuk lëvizim. Si gjithmonë, gjdo fund viti qmimet janë të shtrejnëta, të larta. Ju i bletë gjitha ato që nevojitën, apo latë disa pa blerë? Gjithë kërkesat nuk i plëtson do të njerë, jo zemër. Nuk i plëtsojmë do të gjitha. Dikush bëri shpenzime me mesatare, dikush tjetër tha se pa mundësia dhe të shmime të shtrejta i thënuan blerit e tyre, këto ishin përgjigje të qytetarve për kamerën e televizionit tonë.